Kombëtarja shqiptare e futbollit është bërë me trajner dhe pritet që javën e ardhshme të bëhet dhe prezantimi zyrtar. Presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit Armand Duka ka zgjedhur brazilianin Silvinho në kryet e ekipit kuqezi për 18 muaj. Për diskutuar mbi zgjedhjen e re të presidentit federatës në kryet kombëtares kemi në lidhje Skype nga Portugalia ish futbollistin e njohur të ekipit ton kombëtar Eduard Abazi. Përshëndetje Abazi, një vit i mbar. Përshëndetje, një vit të mbar për ju, për publikun shqiptar dhe për familjet e juaja. Faleminderit. Abazi, në syrin tuaj, në eksperiencën tuaj, edhe pse u folën shumë emra, në fund zgjodhëm një trajner që pritës vërtetës nuk është se ka një CV të pasur, përveç se zvënës trajner deri tani. Përsa i përket CV-së, unë do të thonjë që në momentet të caktuar në disa vende eksperiencë edhe mund të bëj atë faktorin kryesor, po në disa vende dhe mund mos se bëj. Por kjo nuk është rëndësishme sepse kush është ky trener, sepse është treneri 10 që po vjen në Shqipëri. Mënyra se si po organizohet futbolli në Shqipëri është tepër alarmante dhe urgjente për t'i larguar këto persona nga Federata Shqiptare e Futbollit, për vetëm në arsye sepse të gjithë stafet e huaj që vinë nuk vinë të kompletuar. Këto stafe vinë individualisht ose vinë me dy elementë nga në rastin konkret vetëm Silvinho, në rastin konkret, në fakt bëri dhe mua përshtypje kjo, për të ndihmuar ndoshta, për ta zgjeruar pyetjet. Ka vetëm dy ndihmës, më shumë janë gëzuar mediat në Argentinë se do të jetë zvënës trajner për herë të parë në pas lënies futbollit edhe Zabaleta. Pra, në eksperiencën tuaj, një trajner me dy veta drejton një ekip, qoftë kjo kombëtar apo duhet një staf më i gjerë teknik? Në rast se do ta merrshim, domethënë nga ana profesionale, një staf teknik është i përbërë nga 7 element të besueshëm të trenerit kryesor. Por duke pas parasysh që për 20 vite Federata Shqiptare e Futbollit ka bërë këtë faktor që i vjen trenerët e huaj për t'i dhënë mundësinë e figurës, por në të njëjtën kohë, domethënë të gjithë trenerët që kanë ardhur në Shqipëri, pasi kanë kryer procesin e tyre në futbollin, nuk kanë vazhduar profesionin e trenerit më në shtetet e tyre ose ku do në botë. Në gjitha te i referohemi këti brazilianit i cili ka ardhur me dy element të cilët a ju i beson. Por në fakt kjo nuk është realiteti dhe këtu manipulohet publiku jonë dhe nuk është realiteti i futbolit tonë. Sepse në stafin teknik të këti brazilianit dhe këtë tyre të dyve që shoqërojnë brazilianin, janë dhe 3 ose 4 shqiptarë të cilët janë brënda stafit teknikë dhe sigurisht që këto kontrolohen nga këto të vënditon dhe të gjitha këto informacionit i shkojnë presidentit të dështuar të Federatës Shqiptare të Futbollit që ka 20 vite i cili pavarësisht nga specialistët ose nga publiku, nga të gjithë ata që kërkojnë që futbollin në vendin ton të drejtohet nga vetë në shqiptarët që kemi karakteristikat mjaftë të mira dhe kohët ka ndryshuar, modernizimi është tepër i hapur edhe në Shqipëri, por ky e kontrollon për 20 vitesh futbollin shqiptar duke pasur domethënë informatorët e tij brenda stafit teknik. Kjo e dëmton ecurinë, kjo e dëmton edhe ecurinë e një trajneri, pra këtu thjesht zgjidhet emri, por drejtimin në këtë që po thoni, nëse zgaboj e kam kuptuar drejt, pra janë ata të cilët janë stafi federatës që i bashkangjiten trajnerit kombëtares. Po këte po them edhe kjo është e konfirmuar nga ana ime, që neve jemi mas largimit të Sulejman Demullarit në 2002, neve gjithmonë jemi drejtuar nga shqiptar dhe kryesisht nga presidenti Federatës Shqiptare e Futbollit, i cili është trajneri kryesor i ekipit ton kombëtar. Kjo edhe është, domethënë, faktori kryesor pse dështimet tona janë gjatë kohës që neve kemi luajtur nëpër kualifikime. Mund të marrin 2016-ën, po atë mund t'ja japin, domethënë, një titull me merit Ballis Morinës, sepse në rast se do të përballeshim në fushë, ishte domethënë 50%, domethënë se mund të kualifikonin për kampionatin evropian të 2016. Po ne nuk do të shkojmë ke minutat e fundit, ke shanset, ke lujtë mirë këtu, po minutat e fundit barazum, po nuk erdi ky, nuk erdi ai. Në rastës se nuk vinë edhe këto lojtarë që i uroj sa më shpejt të kenë një shërim të shpejt, broja e dikush tjetër, atëherë çfarë plani B ka ekipi jon kombëtar, Federata Shqiptare e Futbollit? Kjo federat ka 20 vjet
që fut në organikën e saj njerëz të cilët dalin nga pengjeria dhe hyn nga dera. Dalin nga dera, hyn nga pengjeria. Ose më mirë po e them pak më hapur. Në Federatën Shqiptare e Futbollit, organika e Federatës Shqiptare e Futbollit është përbërë nga djem të cilët kanë luajtur shumë mirë futboll, por nga ana administrative janë zero. Ato shkojnë në përklube, shofin terenin, pastaj kthehen prapë në federat. Domethënë, ky futboll është i burgosur në Shqipëri dhe ky futboll është shumë emergjent dhe alarmant që kjo federat dhe këto persona të cilët bashkë me presidentin e tyre të dështuar duhet të largohen një herë për gjithmonë nga futbolli shqiptar, se vetëm futbolli nuk i intereson këtyre njerëzve. Ndërkohë, Abazi, disa tjerë thonë që ne nuk e kemi luksin të marrim një trajner për shembull si Mourinho apo një trajner me eksperiencë të madhe si Ancelotti për shkak sepse kushtojnë shumë dhe kjo ndoshta është edhe një arsye pse ne zgjedhim më tepër trajner të cilët i promovojmë, shohin Shqipërinë ata si një trampolin. Kjo është një pyetje me vend dhe ju falenderoj për këtë pyetje, sepse këtu është baza dhe fillimi i asaj që nuk është në vijën e duhur futbolli në Shqipëri. Domethënë këto njerëz që erdhën nga viti 2002 dhe deri sot që jemi domethënë në vitin 2022, pothuajse 23 vjet, këto njerëz nuk menduan në progresin e futbollit, në krijimin e stafeve teknike, nuk menduan në atë çfarë i duhet publikut, familjeve shqiptare, qoftë edhe strukturave, vendore në rajonale të cilat janë të degraduara. Në rast të së neve, do të themi, domethënë që përsa i përket që stafet teknike luksoze, nuk është vërtet që një staf teknik luksos mund të bëjë më mirë se sa një staf teknik modest. Por ti jepi lirin atij që është staf teknik modest, që të ketë njerëzit rreth ti, të jetë i lirë të punoj, të ketë koordinimet mjaftueshme, qoftë me stafin e tij teknik për 7 vetave, ku analisti, ku skauti, ku preparatori fizik, të gjithë këto të bëjnë detyra se cili detyrat e tij e pa qenë i akorduar nga diktatura, po të jetë i lirë, të japi relacionin si duhet, domethënë dhe këto deg, këto sisteme të stafit teknik të funksionojnë. Një shembull i tillë, nëse duan ta shohin, nëse duan ta ndjekin si kronik, le të ndjekin Abel Ferrerën të Palmeiras, si cili në YouTube ose kudo ka domethënë momente të cilat ai mund t'i shpjegoj shumë mirë se si funksionojnë këto stafe teknik. Dhe me që ky braziliani Silvinho, që unë ja kam uruar me shpirt të ketë suksesin dhe të bëj popin ton sa më të gëzuar, unë do të donja që ky të shprehesh një herë për gjithmonë, pse erdhi me dy element dhe pse nuk pranoi një staf teknik siç e kishte, domethënë kryesori i tij Tite që dështoi me Brazilin në kampionatin botëror. Faleminderit Eduard Abazi për këtë bashkëbisedim së bashku nga Portugalia, ditën mbar ishte kënaqësi. Unë do të shtonja dhe një sekund një diçka tjetër. I lutem publikut shqiptar të bëjë një peticion dhe ne do të arrim të bëjmë këtë peticion që të largohen këta njerëz të cilët e kanë zaptuar Federatën Shqiptare dhe nuk po tolerojnë që futbolli dhe familjet shqiptare të rinë në Shqipëri dhe të gjithë njerëzit të gëzohen për futbollit dhe mos të kenë të merë edhe kur shkojnë në stadium o kudo të mësojnë se çfarë është sporti futbollit. Jo të thonë që ku po shkojmë, atje ku komandohet futbolli, me komandime nuk shkohet më. Faleminderit, një vit të mbar për ju, respekt për programin tuaj. Faleminderit.